ka njerëz që bëjnë si dashnor të emrave dhe ka të tjerë që i mshojnë numrave. Në fakt e vërtetë është diku në mes. Për të qenë më e thjeshtë është kjo që është miratuar. Por ne nuk do donim që kjo të ishte, sepse ne besojmë që emrat duhet të ishin në fletën e votimit, sepse mendojmë që kanë vlerë. Por tek e fundit gjysmën apo tre çerekun e vlerës së emrave ja hoqi mënyra se si u shkrua kodi elektoral, i cili ishte në kundërshtim me kushtetutën. Pra kodi që ne kemi në fuqi nuk e lejon listën e hapur. Pra në rast se do të kishim listë hapur, prania e emrave do të ishte domosdoshme. Në këtë listë 10% apo 3% apo 5% hapur, sigurisht prania ose mos prania e emrave nuk bën diferencë madhe, dhe kjo është arsyeja që Partia Demokratike bëri sikur u shqetësua shumë se i donte patjetër emrat, dhe kur mori heqjen e logos tonë u kënaqe dhe po vazhdon rrugën tani. Duhet të them që ne do preferonim që të ishin emrat, sepse ne të vetmit që garojmë listë hapur, 100% hapur me një marrëveshje brenda nesh, dhe është rrisia këtyre zgjedhjeve, jemi e vetmi parti në 12 garuesët e 25 prillit, që kemi bërë një marrëveshje me njëri tjetrin, që lista jonë është e hapur, që mandatin e merë ai që ka një vot më shumë se tjetri, dhe kjo sigurisht që e bënte praninë e emrave më domosdoshme. Kurse për ata që kanë problem vetëm kryetarin, vetëm votën e kryetarit, nuk ka një rëndësi emri. Çfarë rëndësi ka një person i Partisë Demokratike që është për shembull fjala vjen i 25-ti në listën e Tiranës. Ai nuk fiton kurrë. Partia Demokratike do të votojë kryesisht për Lulzim Bashën, pra për listën e tij të mbyllur. Kjo vlen edhe për Partinë Socialiste.